Politikat e qeverisë do të synojnë fuqizimin e rolit të gruas, u shpresot Ministrja Integrimit Klajda Gjosha, gjatë konferencës Gruaja dhe Integrimit organizuar po nga Ministria që ajo drejton. Gjosha tha se barazia mes grave dhe burrave është një nga parimet thelbësore të integrimit në Bashkimin Europian. Politikat gjinore të qeverisë sonë synojnë fuqizimin e statusit të gruas në mënyrë që t'i lejojnë asaj edhe de facto një akses më të lartë në tregun e punës, në shanset për një karrierë zyrtare, politik dhe biznes. Qeveria shqiptare i ka shpallur luftë pa kompromis, trafiku të qenieve njerëzore dhe veçanërisht të grave dhe fëmijëve, si dhe luftës kundër dhunës në familje. Ministria theksoi që gratë dhe vajza duhet të ndërmarrin përgjegjësitë e tyre, si dhe nevojën e përfshirjes në vendimarrje. Fuqizimi ekonomik i grave ka kuptim për komunitetin lokal dhe ekonominë kombëtare. Unë theksoj sot nevojën për përfshirjen e grave në procesin e vendimarrjes, sepse në qoftë se ne do të dështojmë në të, jo vetëm që do të përjetësojmë një sistem që është në thelbi pa drejtë dhe i gabuar, por gjithashtu do të jemi të humbur në ide të reja, perspektiva të reja dhe talente si përmarse të gjysmës shoqërisë. I pranishëm ambasadori i Bashkimit Evropian Tore Sekuj deklaroi se kontributi grave është më e rëndësishme të veçantë për integrimin e Shqipërisë në familjen evropiane. Ne besojmë dhe Europa beson se barazia gjinore është një element shumë i rëndësishëm për zhvillimin e paqes dhe progresit. Grat kanë një rol të rëndësishëm në këtë proces.